Presidenti i Bosnjës dhe Hercegovinës i entitetit të RS Milorad Dodik mbajti në konferencë të re për shtyp, të cilën e përdori për të paraqitur një sër shpifjesh kundër SBA-s. Ndër të tjera, Dodik akuzoi ambasadorin amerikan Michel Murphy për marrjen e parave nga bosnjakët dhe madje se donte të likuidonte atë. Megjithatë, thelbi i fjalimit u referoi problemeve evidente në të cilat ndodhet RS-ja fal regjimit të Dodikut. Domethënë, me një sër njoftimesh pak ditë më parë, ambasada amerikane i shtroi pyetje argumentues të regjimit në RS, ku janë parat nga më shumë se 1 miliard borxhe në bursën e Banja Lukës, të kontratat me kompaninë të sankcionuara dhe bizneset familjare të familjeve në pushtet. Djali im nuk është pronari kompanive që janë të sankcionuara, po pengojnë njerëz që punojnë atje, 700 vende pune, po ngelen pa, vetëm se njoh dikë atje, tha Dodik dhe shtoi se të gjitha këto histori janë të pavërteta. Ai shtoi se këto kompani kanë marrë pjesë në tender të ndryshëm, herë kalonin herë jo, por ato nuk e kanë shitur mjegullën, por mallrat dhe shërbimet që ofrojnë, tha Dodik. Ai tha se bëhet fjalë për vëmendjen e ambasadorit amerikan ndaj tij. Sot nuk ka asnjë bank të vetme në RS që lejohet të punojë me qeverinë e RS. Stafi i tyre këtu kërcënon dhe viziton bankat çdo ditë. Tani thon ku janë parat dhe kanë bllokuar gjithçka. Ne kemi miq ndërkombëtar, ato duan të na ndihmojnë me një kredi. Një kredi, një shtet është gati, por për shkak të bllokatave nuk mund të realizojmë, tha Dodik. Ministri i Jashtëm i Serbisë Marko Djuric ka qëndruar për vizitë zyrtare sot në Kipro. Aty ka marrë pjesë në konferencën vjetore të ambasadorëve në Universitetin e Kipros në Nikosia, kjo me ftesë të ministrit Kostandinos Kombos. Djuric ka theksuar se dialogu me Prishtinën është sfidues, por se Serbia mbetet e përkushtuar për gjetjen e një zgjidhje paqësore dhe demokratike. Shefi i diplomacisë së Serbisë ka thënë se sfida më e madhe e Serbisë është situata në Kosovë dhe se mbështetja bashkësisë ndërkombëtare për pavarësinë e Kosovës ka qenë një problem domethënës për Serbinë që ka ndikuar në gatishmërinë e Serbisë që të mos pajtohet në plotnim me politikën e jashtme dhe sigurisë të BE-s. Eksperti për Ballkanin Perëndimor Ferjan Bieber ka ironizuar me ministrin e punëve të jashtëm të Serbisë, i cili pas një takimi me përfaqësues të Institutit Italian të Çështjeve Ndërkombëtare, tha se antarësimi i Serbisë në Bashkimin Evropian do të nënkuptonte lidhje të qëndrueshme strategjike. Ky është një angazhim për një mirësi të qëndrueshme, partneritet dhe çaste të përbashkët ndaj çështjeve globale, si një komb prej 7 milion banorësh që i bashkohet një grupi prej më shumë se 400 milion banorësh për vendin tim. Do të thot, bëhemi gati për të zënë vendin e barabartë në familjen e kombëve europiane dhe të përballemi së bashku me sfidat globale, tha Djuric pas takimit. Pikërisht, fakti i përmendur, prej 7 milion banorëve i ka bërë përshtypje politologu dhe profesor në Universitetin e Grazit, Ferjan Bieber. Zyra e drejtorit të inteligjencës kombëtare të Shteteve të Bashkuara ka thënë të martën se aktorët e huaj janë duke kryer dhe planifikuar operacionin ndikimi për të shënjestruar zgjedhjet e nëntorit, duke përdorur taktika përfshehje më të mirë të dorës. Aktorët e huaj janë drejtuar kompanive komerciale, sikurse ato të marketingut dhe marrëdhënieve me publikun, për të shfrytzuar ekspertizën në këtyre kompanive në komunikime, sofistikim teknik dhe aspektet e tjera të komplikuara, është thënë në raportin e përditësuar të publikuar me 29 korrik. Në raport përmendet që këto kompani shpesh mund të operojnë në mënyrë më të shkathët dhe me më pak pengesa burokratike se sa subjektet qeveritare. Komuniteti inteligjencës amerikane, prej që Rusia, Kina dhe Irani të vazhdojnë të tentojnë që të kenë ndikim në politikën amerikane për të përfituar në të mirë të tyre dhe për të minuar demokracinë dhe vendin e Washingtonit në botë. Moska është duke shfrytzuar kompani ruse për të formësuar opinionin publik në Shtetet e Bashkuara përfshirë operacionet që lidhen me zgjedhjet, është përmendur mes tjerash në raport. Kuvendi ka kërkuar nga autoriteti konkurrencës që të nisë hetimet për çmimet e produkteve të shportës, duke vënë duke faktin që në 5 vitet e fundit, tregjet nuk janë monitoruar. Pas viteve 2020, si pasoj e krizave të një pasnjëshme, si që ishte pandemia dhe lufta në Ukrajinë, çmimet për produktet bazë njohë një rritje thuajse në vlerë dyshifrore, duke renduar jo pak gjepat e konsumatoreve. Kjo tendencë ka vijuar. Ndonë se prej më shumë se një viti tregjet janë normalizuar, një gjë e tillë nuk është reflektuar dhe nuk ka sjellë rënje të çmimeve, siç edhe duhet të ndodhte. Në rezolutën e miratuar në seancën e datës 25 korrik dhe të botuar në fletoren zyrtare, Kuvendi ka kërkuar autoritetit të konkurrencës që të vlerësojë situatën dhe të ndërmarrë hetime. Një ditë më parë, në përgjigje dhe të këtyre shqetësimeve të bëra prezente në seancën parlamentare,
Autoriteti Konkurrencës ka njoftuar hapin një hetimi para prak për tregun e grumbullimit dhe shitjes me shumicë të frutave perime në qarkun Tiranë, Elbasan, Berat, Fier dhe Korçë për periudhën kohore 1 janar 2023 31 maj 2024, ndërkohë në kulmin e sezonit turistik, teksa kryefjalja dhe çmimet më të cilat po operojnë bizneset që operojnë në fushën e shërbimeve në listën e detyrave të lëna kuvendi, ka kërkuar nga Autoriteti Konkurrencës po ashtu që të monitorojnë veprimtarinë e tyre.